Gjiganti mediatik Reuters ka shkruar së fundmi për Almedin Smailin, 26 vjeçar, dentist nga qyteti i afërt i Prizrenit. Smaili ka më shumë se 7 ditë që po ndihmon zjarfikësit për të ndalur zjarrin e madh masiv në Preval, zonë ku ai dhe miqtëtisë zakonisht shkojnë me motocikletat e tyre për të shijuar emocionin në terrenin e ashpër. Almedini se o të vjen në Kosova Today për në asil nga afer gjithë rëfimin e ti të gudzimshëm në fakt për të dalë në ndim fundja natyres Kosovës. Përshëndetje Almedin, faleminderit që jenë sot në Kosova Today. Përshëndetje, si jenë, ani mirë. Mirë faleminderit, në fakt në gëzoj lajmi që të këshin kushtuar një afsir mediatike Reuters, një media prestigjioze, dhe duam të të njojmë nga afër Almedin. Si të erdhë ideja në fakt që të shkosh dhe t'i dalësh në ndim atje zjarfikësve? Dita e parë, kur kanë nisë zjarmi, unë e më konë Preval, jemi mundu me disa personat vilave këtu, me shuk zjarin, po zjarin ishë konë tu për hapë me shpejtësi, për shkak të thatësirës madhe, edhe motit në zetë. Ditën e dytë, kur kanë ardhë, do me thonë zjarfikësat, unë e kom pasë motorin me vete, edhe po menoj që ndihma ma e letë, ose ma e shpejt, ma eficiente, o konë me ju ndimu me motor. Po, qëfar pune ke bësë saksisht? Qëfar pune kom bëhë, do me thonë, kom bëjt uj, kom bëjt uj të pishëm, kom bëjt ushqim, derin maje. Derin maje i ki dikur e 3-4 km udh. Udha është, do me thonë, vetëm për këmpësor, nuk ka udh për 4 roqa. Aty vetëm unë me kalu këmpësort edhe motorcikletat. Dhe naturisht është një hapi rezik shumë kjo. Sa largë ke pas zjarin në momentin, do njën prej balafacimeve që ke pas? Zjarë ka pas e raste ku kom himi disë zjarëmit, vetëm me i dërgu ujin për zjarfikësat, ujtë pishëm edhe ushqim. Ka pas e raste, do me dhëmë shumë të rezikshme se pishat që janë kopë në flokë, janë konë, do me thonë, ka pasë rase që janë rëzu para meje, u duft me elonë motorin, me largu pikën, edhe tani me hypë motor prapë me vazhdu dere në pikën ku kom pasë me shku. Dhe naturisht për këtë hapë të rëzikë shumë kanë qenë të prengosur familia jote, si zdo familje tjetër? Po, besoj që lutjet e familjes më kanë dimu shumë, se ka pasë rase shumë të rëzikshme, po, gjithë që ka shku mirë. A ju të regove ti prej fillimi që po shkon ti gjindesh vendit tëndë, apo gradualisht rrugës zbulove gjithë të mesion që e ke pas? Jo, rrugën pa ka shumë e kom ditë se kom shku në se cilën maje gati këtu të mallit e sharit. Jo, familjarve ju të regove nga dita para, apo rrugës fillove më pas ti ju të regosh që je angazhuar atje? Familjarve, jo. Familjarve ju kom kalzu prej ditës parë, që kanë nevoj për ndim, edhe aty e më konë. Cilat janë dëmet që janë shkaktuar Prevalës nga kjo zjarë masiv, me qenë se një shumë i ratë zonë? Dëmet janë pak të mdoja, përshkak që besoj që nuk është intervenu me kohë nga ajri, ishtë intervenu nga ajri me kohë, besoj që dëmet ishin konë minimale. Po me kushtet tonat që a kena pas me zjarë fiksat, kena mujtë jena munu krejt, do me thonë, me i minimalizu dëmet, ama kena pos, po mjen pak asip, po kena ka pos edhe dëmet në zjarfikësa, ka pos lëndime, po besoj që trimnia jonë dhe zjarfikësave ja kena dalë. A e ke ndo njërë nga ta aty ofër që po i shikon? Po. Po e kom. A është dikush aty me ty, për zjarfikësve? Po, është komandant i zjarfikësa. O, sa mirë nga vjenë, sepse duham të komplimentojmë shumë për gjithë guximin që kanë treguar, balafaqohen me gjitha zjarë masiv, ne kemi parë nga largë, në fakt, po duke i trishtuar shumë me raste. A ta përshëndesim, zotëri unë? Po, që e shtuar. Ok. Përshëndet, je ndëruar. Vetëm kamerën të lutëm regulloje? E mirë, tani duke të jemi në regullë. Përshëndet, je ndëruar. Komplimentet tona për gjithë guximin dhe balafaqimin që keni pasur me zjarr masiv në Preval. Falënderit.
Dhe na tregoj edhe Almedini që ka pasur edhe lëndime nga të zjarë fiksve atje. Si është gjendja tyre tani? Gjendja është në kontrol, me disa vatra të vogla ku është lisat cilat janë prej para 10 vitev. Ata janë të shkaktu tash timin e të vogla, po kryesisht qarri është në kontrol dhe është fik komplet. Personeli juaj është gjithçka në rregull, gjithkush është shëndoshë mirë? Personeli 10 ditë rresht, duke punu, kena pas 6 zjarfiksat lëndum, 2 pjesëtar të FSK-s, edhe unë personalisht. Edhe ju keni qeni lënduar? Po. Faleminderit edhe njerë dhe ne jemi krenarë që ju kemi, që të na gjindeni ditët më të vështira tonat dhe naturisht, sigurisht për juve ka qenë shumë e mirë se ardhën edhe gjithë përkraja që ka ardhë nga Almedinin, një 26 vjeçar. Pikërisht për këtë gjest që ka bo këtë gjithë, është hero për neve, se mos t'i shkërkon këtë, na u duke 3 orë me hefën kompë, të paktën për një shishe, leje për pajisje tjera, të gjithë tjera, djetë këtë mungojë ka një tonë. Jemi shumë krenarë, do të mundohemi me bo dhe zjarë fiksë. Nga dentist në zjarë fiksë, pëse jo, mund t'i ketë e 2 profesionet. Falimderit shumë. Falimderit dhe bivush. Almedin, falimderit, falimderit dhe njerë për kohën dhe bravo, të lumët për gjithë punën që ke bërë atje. Falimderit shumë, veç do shta me falimderu edhe disa persona. Pa tjetër. Janë konë këtu me, do me thonë, drejtoreshën e emergjensave të komunës Ramizë Sinona i Shala, Flamur Votin, komandantin, edhe pjesëtar e zjarëtave, punë Arlindin, Arjetin edhe Mërgjit, po ashtu edhe motoristë mu, janë Efe Temo, Berkan Qesko, Rehat Haliti, Visar Koro. Më vjen mirë shumë që ke pas edhe njerës afer vetës. Dëgjohemi në moment tjetër për suksesit e tua në fushën e stomatologjisë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Ishim kështu bashkë me Almedin Smajlin, pra kë 26 vjeçar, dentist me profesion që ju ndimoj zjarfiksve atje dhe për të shuar zjarët që kemi parë në fotografi dhe media gjithandej ditëve të fundit në Preval. Falem gjithashtu dhe me komandantin i zjarfiksve atje, zotrimën Flamur. Ne të shkëputemi për pak publicitet dhe më pas drukëthemi për të folu për një tem të jetën njëshme. Në fakt, për ata njerës që pretendojnë se shërojnë kanceri me kura populore dhe në një lindë të drejtë për drejtë të kemi edhe një grua shumë e fort, i cila vetë ka kaluar në disa sfidat kancerit, madje ka pasur edhe një humbje familjare.